Unë jam Grani Cona, kjo është intervista e 60 sekondë për preve. Prej nishit në 10, sa ja pove hajrin Big Brother? Kisha me thonë 7. Cilën video në YouTube nga aventura në Big Brother do e fshi e sëtë? Mas njënë. As në njën lavanderi? Së përdi që me thonë, ja. Gjeja më e shperë që ta thonë njerëzit? A ke taku këngëtarën? Me Fifin, që është po shkon mitësia jashtë? Kena shëshni, shkruëm ka njerë, po jo mu po shpesh përshka këse ajo është me koncertë në Tiranë, unë jam knej me punë në Prishtinë. Kush dohet me fitu Bigun si pas teje? Qif kisha pos me fitu Donaldi, po ma nërmenja që fitan i lire. Eksperienca e parë seksuale, e si kletëshma po e bukur? E bukur. Ta shmas famës Bigut, a është bo femna ma gjeloze? Pse po jeni ka që sigur që unë e kom femën? Personi ma i shtrajt i jetës? Ma mi genta ella, mi ndosim i vra. Elës i rënë shumë gati, kur do bosh babë vetë? Kur të bëhet kismeti. Mos jema i butë se që duhet? Kur nja të regohet të vendi. Qkafi ti pritonë mos shumë ti? Mu që u prej gjumit. Kujti kështë kërku falje sëtë? Veç zotit. Qka po të mërmali prej Tiranës? Shështë nja. Sa shpesh dërgën mesazha, foto erotike një aftë? Ka kalu kjo fazë, nuk e bëjmo. Në seks, sa i zhurmë shumë? Zhurmë nja kom lonë partnerës.